Një numër i madh i studentëve tani më janë vendosur në konviktet e qendrës studentore, ku përveç kushteve tani më do të ndryshojnë edhe rregullat për ata që banojnë. Ndryshime me kërkesë të studentëve janë bërë edhe në menyn e ushqimit në mens. Ishin rreth 3800 persona që aplikuan për të banuar në 8 konviktet e qendrës studentore, por që deri më tash janë vendosur vetëm 2800 student, e derisa së shpejti pritet të vendosen edhe 150 të tjerë që sipas ranglistës kushtet për ata janë përmirësuar dukshëm, gjë që e tregon edhe vet disa nga studentët. Studenti Milot Berisha nga Istogu thot se ka filluar banimin në konvikt dhe se ka vrejtur se ushqimi në menz është më mirë se sa ka qenë viteve të tjera. Jëmë pitonës këto, konvikt, këmë fillu me ligjerata, a me menz. Mirë jënë, shumë mirë. Edhe menz, edhe konvikti? Po, dyja ti kemë pagu, buka ishë përmisu pak, që është të mirë për doket. Konvikti mrena mirë. Denis Krasniqi nga Parlamenti Studentor u shprehen se këtë vit kushtet janë të përmirësuara në të mirën e jetesës së studentëve. Këtë vit janë përmirësuar dukshëm kushtet në qendrën studentave në mend studentat. Njëri prej ndryshimeve më të mëdha dhe më të rëndësishme për neve është që është ndryshuar menaxhmenti i qendrës studentave. Vëdhëmisht me ndryshimin e menaxhmentit ka ndryshuar edhe disa kushte elementare të jetesës së studentëve. Mirë po, kërkesat dhe ankesat tona nuk ndalën. Me këto kushte që jemi dhe që kemi është shumë mirë se sa vitin e kaluar. Unë besoj që janë të kënaqur, për shkak se nuk është ushqimi në ashtu cilin na kishim dashur në ëngër, mirë po, ushqimi është kualitativ edhe, si më thonë, të ngin, të monë për një periudhë kohore. Në ashtu është në ushqim që studentat e kërkojnë. E nuk është futë ende në menyme, në që këto janë disa prej, kjo është njëna prej disa prej kërkesave që nuk është realizu. Drejtori i qendrës së studentëve Ekrem Rudari ka thonë se akomodimi i studentëve në konvikt ka shkuar me rregull, derisa theksoi se nga studentët nuk ka pasur ndonjë ankesë për kushtet e konviktit. Sikur edhe vitet e kaluara, procesi ka shkuar gjithçka në rregull, probleme nuk kemi hasur asnjëherë. Deri me tash, dhe gjatë këtyre ditëve janë vendosë 3800 student, prapërsisht, e kemi edhe 156 student, cilët janë liru dhe vendosën si pas ranglistës si ka qenë ofër. Deri me tash nuk kemi pasur ankesa, asë për ujë, asë për rrimë, asë internet, me gjithë se për internet kam pasë edhe më herët, po deri tash nuk ka pasë diçka ankesa, gjithçka ka shku në regull, presëm ankesa studentëve, çdo ankesë që të bojnë studentë edhe na jemë për studentë. Po ujë ka, çdo ditë kanë ujë, ujë të ftoftë kanë 24 orë, ujë nxehtë kanë çdo ditë, por jo 24 orë, sepse s'kem kapacitet, por 24 orë ujë nxehtë, rrimë ka çdo herë, rrimë nuk në alët. Unë mendoj, për diri sa s'kemi ankesa, është gjithçka në regull. Pastërtinë e mbajmë, është një kompani e pastrimit, punëtorët e pastrimit janë shumë nivel, shumë kanë qenë edhe punëtorët qendrës studentëve, para se me kaluan në kompani private, janë shumë të mira edhe munduan me njajtë një shërbju studentave edhe sa mundë. A i thotë për Kosova Presë se studentët mund të akomodohen edhe dhomat të njajta me familjarët e tyre, si dhe mund të marrin edhe mysafir të paralajmruar në konvikt, kurdo që ata kanë dëshirë. Kisa e parlamentit studentëve ka qenë në qyshmate, në bo bashkë familjartë në për një konvikt, gjë që më heret nuk ka qenë, që shumë vite, në tash veç e kemi vendosë, në bo bashkë familjartë një konvikt, jo mësijet prej një konviktin tjetër, vazhdemir që ka shkën motrat e motrë, do t'i bashkojmë me një vendim tash që do t'i marëm, pasit vendosin gjithë studentat, edhe marëm një vendim, dy ditor edhe të bëhen bashkë, familjartë. Po nëse vjen të një shok, për shambull, ose një vojzë të një shoqe, ka drejt me shku me marë të udhërisë i konviktit lejen, edhe të regon të kush për shkon, edhe që farë ure sa rren, edhe merë lejen, nuk është problem. Rudari shtoi se edhe menza e konviktit nuk do të jetë njëjtë si viteve të tjera. Dhe kërkisa edhe punëtorëve që ushqejnë menzë edhe studentëve ka qenë me pas ushqim të lehtë, sidomos drekën, sepse ka shumë që ju ka ardhë pak rënd me hunger gjellës në mëngjes, e kemi bë ushqimin e lehtë, ju servohet e kemi edhe menyn.
tash kemi botëri, është post gjillav që kanë qenë gjitha, e kemi afru edhe ushimin e lit, si mëngjes o des që e quim na, vetëm se hinë me përpika. Edhe mund të shefni, edhe unë live shkani e shishani, është ushimi i lit, gjë që nuk ka qenë maherët. Jo kemi afru studentav. Unë mendoj që kërkisa që kanë qenë studentav, këto ma esenciale vetëm se ja u kemi afru me njëherë, po na jemi për studenta edhe në shërbim tyre. Çdo gjë që ata kërkojnë, na sipas mundësive do t'ju afrojmë më njëherë. Jo me lanë gjatë edhe në kërkesë me zgjatë shumë.